16 marsi, ju shtua datave të zeza, apo libri të tragjedive të Maqedonisë. Në vetëm 6 vitet e fundit, që nga aksidenti i autobusit të Durmo-Turs në Laskarc, spitalit modular në Tetov, autobusit të Besa Transit në Bullgari, e së fundmi dhe disko klubit në Koçan, u shuan 134 jetë. Pamjet katastrofike nga vendi i ngjarjes në Koçan, por dhe fytyrat e trishtuara të lënduarve dhe familjarëve të cilët kërkonin fëmijët e të afërmit e tyre nëpër spitale, riktheu traumat e shoqërisë. Disa shkëndija nga fishek zjarret që kishin ndezur për të nxehur atmosferan, mendohet të ishin shkaktar të zjarrit që fillimisht ka kapluar tavanin e përbërë nga materiale lehtësisht të djegshme e më pas tërë objektin. Në klubin Puls, për një çast, ndali pulsi i 59 të rinjeve, mes tyre dhe 3 të mitur. Trishtimi i orëve të para të mëngjesit, në ahengun ku performoi grupi muzikor DNK, përjetësisht do të mbetet në kujtesën e 450 personave të cilët ishin prezent në diskotek, derisa mbi 100 prej tyre dhe sot po luftojnë të mbeten gjallë nga plagët e marra, kur mes tymit, flakës e panikut, derisa kërkonin derën e vetme të klubit. Pamjet e para të filmuara nga të rinjët që argëtoheshin flasin vetë, nën avullin e nxehtë të festës, por dhe numri të madh të rinjëve, lëvizja e tyre drejt dyerve është të bërë më e vështirë. Kjo ka çuar në numrin e madh të viktimave, por njëkohësisht edhe të plagosurve. Shumë prej tyre me djegje e shumë nga shkelmimi nga njëri tjetri në tentativë për t'u larguar. Institucionet u angazhuan së pari për t'u kujdesur për të lënduarit e më pas për të nxjerrë para drejtësisë personat përgjegjës. Objekti u zbulua se kishte punuar ilegalisht dhe pa i plotësuar kushtet minimale për mbrojtje kundër zjarrit. Për këtë e kanë ditur të gjithë institucionet në shtet, por askush nuk i ka bërë kontroll. Dyshimet janë për korrupsion. Pronari në mënyrë të kundërligjshme ka lejuar të futen më shumë persona se sa numri i lejuar, e në mesin e tyre edhe të rinë në moshën 18 vjeçare. Deri më tani, 26 persona janë në paraburgim, ndërsa organet hetuese po mbledhin prova në disa pista.